Argjendari është grabitur gjatë natës në rrugën e Dibrës në Tiranë. Gazetari Igli Çelmeta do të na njohë me detajet e ngjarjes. Igli, përshëndetje. Gjatë orën e parë të mëngjesit të sotëm ka qenë prej një grabitje. Grabitja është vënë re nga pronarja e argjendarisë shtetëse me inicialin SK, kur në mëngjesin e sotëm ka shkuar të hapë argjendarinë dhe ka vënë re që Algeria e saj ka rënë prej një grabitje dhe njëherë ka njëftuar policinë e shtetit. Nga informacionat para prake të siguruara nga burime policore, dyshohet që autori i grabitjes ka qenë një person i cili dyshohet është shkutur nga tarraca e argjendarisë, më pas është shkutur brenda duke vjedhur disa aksesorë floriri, ku nga informacionet nga burime policore dyshohet se vlera e tyre shkon deri në 10 milion lekë të vjetra. Grupi hetimor ndodhet në një mengjar, ka sekuestruar kamerat e sigurisë jashtë argjendarisë, por edhe brenda argjendarisë, dyshohet se autori i kësaj grabitje ka qenë vetëm një person. E qartë, faleminderit Igli. Faleminderit ju. Ndryshojmë tërsisht atmosferën.